Po, duhet të kanë ndonë në darë dhe pastaj ka qenë kalimtarët në orë të parë të mëngjesit ata që kanë gjetur të ka qëndruar orë të tëra i pavetëdijshëm në tokë praktikisht. Po, ka qenë po. Por fakti që ai tamam kryeqytet dhe askush nuk e ka dalluar, askush nuk e ka parë. Po sepse zona në cilën besoj që ata kanë lënë në takimin nuk është se është një zonë e populluar, nuk është zona e ish-bllokut që është nga zonat më të populluara të Tiranës. Është një nga zonat kombinati, është zonë, nuk është zonë shumë e frekuentuar në orët e vona të natës, duhet të theksuar. Edhe diçka nëse është po. Jo, nëse ke informacion, janë marrë kamera sigurie apo kanë qenë dëshmitar që pas kanë marrë sigurie? Janë marrë kamerat e sigurisë, ato janë më kryesoret, edhe pastaj se policia nuk është shumë i interesuar të na japi ka shumë detaje se si arriti ta gjej këtë pjesë, por që është identifikuar personi. Bajram Gjeleshi të shpresojmë që i cili është në kërkim në këtë moment. Është në kërkim, po, është në kërkim në këtë moment, ende nuk është me ndonjë akuzë zyrtare apo ende jo. Tani, deri në këto momente, duke qënë se gjëndja shëndetësore e personit edhe është plagosi në kokë dhe në përgjithësi, kjo është plagosi rëndë. Fakti që personi ka marrë plak të rënda, automatikisht... Plagosi rëndë me dashje, është plagosi rëndë me dashje, sepse fakti që i ka marrë goditje në kokë edhe quen plak realisht të pa, plak të rënda, dhe fakti që personin cili ne duke folur 22 vjeçari, do të në vdekje klinike dhe mjekët nuk është se... japin shumë shpresa. Nështë e i mrekullin nga zoti pse jo mund të ndodhë me 22 vjeçari. Ta shpresojmë. Falimderit Aulona për gjitha informacionet dhe pun të mbarë nuk të mbarë më shumë konë, ndërko që e vjojmë diskutimin. Pa të shumë një ngjarje rëndë dhe sot kemi një njeri që mundet të të nëpo. Por rizikon jetën edhe të ndroj jetë edhe brënda paka orësh. Dhe gjithë shka për një komunikim në rjetet sociale, ne nuk dim fakt shumë gjëra të kësa historie, por majsa dim. Me aqë sa dim, realisht e shumë pak edhe mund të guxojmë të interpretojmë në disa plane. Pra, unë kam përshtypjen që është e qartë që në këtë rast djali 34 vjeçar nuk ka ndërhyrë për të ndihmuar të dashurën, sepse ajo është ngacmuar nga dikush, se po të ishte e tillë, mund të kishte një denoncim në polici. Kam përshtypjen është po prap rasti i vegjysisë tipike shqiptare, maskiliste, ku meshkujt marrin vendimet e tyre edhe për më tepër kontrollojnë cilësinë e jetës së bashkëjetueseve apo të dashurave të tyre. Pra unë e perceptoj me sa kemi deri tani si informacion që vajza në fjalë, e cila në këtë moment është ka ngritur këmbë një komunikim me faktori ndërlidhës, ndoshta nuk ka fare dieni që media saj sociale kontrollohej nga i dashur apo bashkëtuesi, apo ndoshta dhe ish i dashuri. Dhe pastaj, përveç sa i ka kontrolluar cilësinë e jetës së asaj vajze, ka marrë dhe vendime për të vazhduar më tutje. Tani, që sigurisht flasim pak më tutje, mirë është... Po, të përshtypje, pse jo një vendim për të përballur me bashkëtuesin dhe me partnerën tënde, po për të shkuar për të rrahur atë djalin tjetër, që mbase nuk e ka ditur fare që kjo vajzë ka një partner. Edhe kjo mundi, prandaj unë e vendyshim nëse kemi një marrëdhënie konkrete apo është thjesht një partner i cili ty të kontrollon cilësinë e jetës, se ti ndoshta se ke më partner atë person dhe ai merr vendim për arsye të burrërisë së tij të cënuar për faktin që këtë femër që kam pasur unë mund ta ketë dikush tjetër. Mund të jenë duke bashkëjetuar, por mund të jenë një partneritet, po. Po mund ndoshta edhe nuk janë, domethënë ndoshta edhe s'ka fare komunikim mes kësaj të dy bashkëtuese. Nuk e di se sa mund të quhet ndërkohë që djali jeton në Bilisht. Pra vinte rinë. Jo, Bilisht ai që është viktimë tani. Djali është nga Dibra që ka dhunuar. Ndjes, okay. Po megjithatë, domethënë, ata dy mund të ishin në këto momente duke ndarë qiran, le të themi kështu, nga ana emocionale, sepse ata ndryshme, mund të domethënë, prandaj po them mungojnë shumë informacione. Megjithatë, në këndvështrimin tim kemi një mashkull, pra me sa mund të interpretojmë këtë, kemi një mashkull i cili vendos të kontrollojë ty cilësinë e jetës, mediat sociale, mund të jesh shoqe, mund të jesh dashur pretenduar e tij, pra mund të ketë dashur edhe në mendjen e tij, dhe pastaj merr dhe vendime mbi këtë gjë, pse për të çuar burrërinë e tij të dëmtuar në një formë deri në ekstrem, për të marrë vendime dhe për të mbyllur aty turpin apo cënimin. Çfarë faji ka në lidhje me burrinë? Jo, palatres ka si faj. Fare, absolutisht. Po hyn në kokën, po tentoj të hyn në kokën e atij që mund të ketë kryer këtë vepër, pra. Se të shprekur burrinë nga ana e atij tjetrit, ndërkohë burrinë nëse të shprekur, është shprekur nga bashkëtuesja, nga gruaja, nga partnerja. Jo, sepse ne akoma sot e shohim gruan si numër, jo si individ. Nuk kuptoj, ose nuk kuptoj që shko rri dhe grua, shko rri gruan, po po them që shko përballu, ne kemi gruan ose me partnerën. Në parim ne kemi gojë, po marrëdhënien, përballu me marrëdhënien, pse nuk shkon kjo marrëdhënie? Pikërisht, por ne ende dhe sot, ose me gjithë është brezërisë për 34 vjeqë, e shojmë gruan si numër, ose shoqen e jetës, ose të dashën si numër, po jo si individ. Të pronën time. Po pra, po kjo është problemi, se shojmë si numër, nuk e marim konsiderat për më tutje, pra ti e prona ime, unë bëjt që të dua me ty, ti nuk e drejt bësh asë një gjë, edhe pse si e imja, ti prap do jeshe imja, sepse unë kështu jam i fiksuar jam. Ajo është e pavullnetshme, atë të po e ngacmojmë. Absolutisht.
ndoshta atë po e ngacmojnë, po ndoshta edhe kjo s'më do mua, kush është kjo që s'më do më mua, sepse unë jam ai që duhet jetë për të, pra është e gjitha një çrregullim në mënyrën obsesive se si ata e shohin një raport të pashëndetshëm dhe pastaj përfundon këtu. Në këtë pikë pala e tretë nuk ka asnjë lidhje. Nëse ka një krizë mes një çifti, janë të dy ata që përgjigjen, ë? Nuk ka lidhje. Pala e tretë hyn gjithmonë ku ka një hapësirë bosh. Kaq. E lejoj dikush, pala e tretë mund të mos ketë ditur që vajza ka patur një partner. Po, thjesht një komunikim dhe takimi i parë që kishte lënë me të. Pra ka patur një komunikim rrjetet sociale. Pra kërkohet në parim ose në të vërtetë në dy persona të rritur, sepse djalin e kemi 34 vjeç dhe pretendojmë që edhe e dashur apo bashkëtuesja duhet të ketë një moshë mbi 18 vjeç, pastaj mund të jetë edhe shumë më shumë në moshë. Janë persona të cilët duhet marrin përgjegjësi për sjelljen e tyre dhe e para marrëdhënien e kanë mes njëri tjetrit, pa palë të treta. Që ta përfshijmë dhe Dejan më shumë pa shkuar ende te aspekti ligjor, më shumë në aspektin njerëzor. Edhe fakti që ka qenë një goditje, jo një, po disa goditje kaq brutale, tregon një lloj urreti, një lloj mllëfi të madh. Pra nuk bëhet fjalë i futa një grushtë në atje dhe ika, e kupton? Ose e shtyta dhe ika. Mendoj që këtu janë tre pista që ne nuk e dimë për cilën tek cila duhet të mbështetemi, sepse e para është një person që të ngacmon në rrjetin social, në Instagram në rastin konkret dhe që nuk din limitet dhe kufit e tyre, sepse jemi vetë të gjinisë femërore dhe shohim se sa na ngacmojnë pa ditur kemi bashkëtues apo jo. Është një komunikim, kanë lënë takim ata. Ngacmimi është kur unë nuk dua dhe të largoj. E dyta është Paulona tha kjo... ndjes, Alona tha që takimin mund ta ketë lënë dhe autori ngjarjes. Pra mund mos ketë çfarë. Ne nuk e dim, por unë dua të shkoj edhe më tej, duke qenë që edhe jam rrahur shumë me tilla situata që mund të jetë edhe një takim i lënë bashkarisht nga vajza, nga bashkëtuesja dhe bashkëtuesi për të nxjerrë në prit. Pse? Një person që e ngacmon, sepse ligësia e njerëzve nuk ka fund. Prandaj thash duhet të dim se këtë cila pistë mbështetemi. Pra ka raste po thua që vajza dhe djali bien dakord, sepse më habit fakti si e kanë lënë këtë takim dhe nuk kanë folur, nuk kanë bërë një komunikim verbal me zë, që ai ta dëgjoj, që po e thret personi që po flet. Pra vetëm me mesazh është bërë ky komunikimi, lënia e takimit. Kjo më habit, se po të ishte do të flisnte me zë, do kuptonte pra, që është do kishte një telefonat. Po, do kishte një telefonat, një po nisem, po nisem, po bis, pra, kjo më habit, por thash nuk dua të them kjo. E dyta, më habit fakti dhe këtu e kuptoj për vendin ku jetojmë që pse kjo vajza zonja, se nuk e di e kujt moshe është, duhet nisi një komunikim të ri duke patur një bashkëtues në shtëpi. Këtu pastaj un kthehem në kohë dhe kujtoj që në programin tuaj e kam mbështetur divorcin me shumë pasion nga ana ime dhe muturi gjithë rrjetit duke më thënë si i thua njerëzve të divorcohen e çfarë jeti e mora lëllë fyerjesh, momentin që un thashë kur një marrëdhënie nuk funksionon, të divorcohet çifti dhe të vazhdojnë me partnerët e ri që duan. Në këtë rast ka qenë as divorc, besoj se bëj fjalë për bashkëtesë. Ne nuk e dimë identitetin apo peshën e këtij komunikimi, ëh, se mund të ketë edhe njerëz të vetë. Nuk nisën komunikime të reja, sepse pasojat janë këto. Në momentin që ndjen nevojën të flasësh me një person të ri, shkëputu nga ai që ke partner apo burra apo